Në luftën e Kosovës, një ushtar i ri i shkroi të fejuarës një letër. Mos më prit në dasmë, pritmë në paqe. Ai e vendosi zarfin në xhep, me shpresën se dikush do t'ia çonte nëse ai s'do të kthehej. Por lufta mori gjithçka. Letra humbi mes rrënojave, e bashkë me të, edhe një ëndërr që nuk arriti të jetojë. Vitet kaluan. Në një fshat të heshtur, arkeologët filluan të gërmonin themelet e shtëpive të djegura. Në një qoshe të murit të shembur, gjetën një zarf të zverdhur nga koha. Shkruante, Për lirinë, dashurinë time. E gjetën edhe gruan. Ishte plakur, me flokët e bardha, duart që i dridheshin. Kur ia dhanë, ajo s'e besoi. E mbajti pranë zemrës për disa sekonda, si të kishte frikë ta hapte. Pastaj, me lot në sy, nisi të lexojë. Zëri i tij, nga letra, dukej sikur fliste prej një bote tjetër. Nëse kjo letër arrin tek ti, do të thotë që unë s'jam më. Por dua të dish se dashuria jonë s'ka vdekje. Kur fryn era, mendo se jam aty duke të ledhatuar flokët. Ajo mbylli sytë dhe qeshi mes lotëve. Të gjithë më thanë që vdiqe po sot u ktheve. Në atë moment, një fllad i butë kaloi përmes dhomës dhe letra u ngrit lehtë nga duart e saj. U duk sikur po vallëzonte në ajër, si një shpirt që më në fund kishte gjetur rrugën për në shtëpi. Ajo e ndoqi me sy derisa ra pranë dritares, nën rrezet e diellit. E preku dhe pëshpëriti. Tani mund të pushojmë të dy, më në fund.